benen, bro. Ti ulçinit dyr, dyr apo na? Po, po, edhe dyr. Luli ishtu ardh, luli ishtu ardh, pesi ishtu mrrit, gjela tu prit. Tell me.
Besser Schneider, du? Schneider. Schneider? Ja, alles gut. Ali mire kohan meri ni masat si isha me ty pioneri. Ishim bashk këtu në majet Kalimanit. Ta kushte jashtëzakonisht vështira. Ku u thuj me kamsh dhe duhesh dhe i thot me mrit. Ra me ja 2-3 herë. Ja 2-3 herë nuk e qesim në intrizim se vjen marrë me sit. Me bëme po kena lan nam ti u një drejtu. Nuk ja sugjerojm askujt më në kësi motit më han këtë vend. Se si garantojmë ja për jetë po, për atas gjojqë. Edhe për fund, të narroj partia. Të narroj partia, i alkohol njerë, i alkohol e qënë kjo. Edhe mu të rrepa shqinë. Rënoft. Mash. Peke me gisht. Bele pagadit, ekranin, ekranin. Ja, s'te ekran, ishte me ashtu. S'te ekran, pa shko lidhe, pa marrë parasysht, pa marrë parasysht. Pru jena amran, në bukor të shetit. Ty ra, këna ran, pru, ka shanë se darim të ura kleznës, nuk di mas ku jena. Ose në mulin në lqen. Me për mulina. Ose në Porto Milen.